Union, ein aufgebazines Juwel. Bukuritë e Bregdetit të Durrësit nuk i kanë shpëtuar vëmendjes së një prej mediave më prestigjioze gjermane, RTL. Normalerweise setze ich bei der Urlaubsplanung immer auf den Reiseführer, weil ich da den Dy gazetarë të këtij televizioni kanë qenë disa ditë në Durrës dhe Kruj, ku kanë realizuar një reportazh për turizmin, duke prezantuar Shqipërinë si një destinacion interesant dhe që ja vlen për të vizituar. Gesucht, in der ich wohne? Und diesen Ort hier gefunden und ich finde auf dem Foto sipas gazetarëve gjerman Shqipëria ofron shumë për turistët e gjitha shijeve dhe preferencave. Për kreun e shoqatës së turizmit në Durrës Eduard Çepa, kjo është një reklam shumë e mirë për qytetin bregdetar dhe vendin ton. Qytetin e Durrësit ka turistë nga gjithë bota dhe domethënë kjo është një gjë shumë e mirë sepse pjesa e marketingut është bërë goxha mirë edhe nga institucione shtetërore, edhe nga kompanitë private. Së fundmi ka qenë dhe një lajm shumë i mirë në një stacion prestigjioz gjerman RTL, ku fliste dhe bëri një kronik për Durrësin, për sezonin turistik. Kjo është një gjë shumë e mirë, por na ngarkon me një përgjegjësi më shumë të bëjmë turistët që të rikthehen prapë, duhet të respektojmë shumë mirë standardet e shërbimit, standardet e cilësinë e shërbimit. Sipas Xhepës, sektori i turizmit në Durrës ka një ecuri të kënaqshme. Por gjëra për të përmirësuar mbeten ende, për ta kthyer qytetin në një destinacion për turizmin elitar. Duhen vetëm stafe më të trajnuar, më të kualifikuar, duhen ambiente me që nga ana funksionale të funksionojnë në mënyrë perfekte. Përmirësimi i cilësisë së shërbimit lidhet mjaftueshëm me stafe të përgatitura dhe trajnuara mirë, por për operatorët turistik sezonal kjo është thuajse e pamundur. Shqetësimi është ngritur disa herë dhe nga asociata e turizmit, që propozon zgjidhje konkrete. Për sa i përket strukturave akomoduese që punojnë sezonale, e kanë shumë të vështirë për të krijuar një staf të ri 100% për sezonin, pra e kemi ngritur si problem që ato duhet të kenë një bazë stafi që duhet marrë një subvencionim nga shteti për të mbajtur gjatë gjithë vitit me siguracione dhe me një pagë minimale. Vitet e fundit sezoni turistik në Durrës është zgjatur me 2-3 muaj, duke ushtrirë nga prilli deri në tetor. Vjet, qytetin bregdetar e vizituan mbi 1 milion turist, ndërsa këtë vit, kjo shifër synon të tej kalohet.